Gjatë vikendit që lan pas, klubi tenisit Hot Shot është kthyer në Gjakovë nga turneu i mbajtur në Pej me disa fitore. Turneu kishte karakter nacional për mosha deri në 11 vjeç dhe ky turnej sipas trajnerit Art Baruti ishte më i suksesshëm në historinë e klubit Hot Shot. Turneu i radhës që u zhvillua në Pej për mosha deri në 11 vjeç në nivel Kosovës. Këtë turnej kemi dominu plotësisht klubi jon, kemi fitu 4 nga 5 kategoritë mundshme, kemi fitu vendet e para, po ashtu edhe një vend të dytë dhe dy vendet të treta. Edhe atë kategorinë e 5 ishim 2 pikë larg fitores, po prapë se prapë jemi kënaqen. Me këto suksese që arritëm, kjo ishte turneu më i suksesshëm në historitë klubit, do më thonë një histori 7-vjeqarë klubit që i kemi, dhe po ashtu ishte rekord në Federatë të Tenisit e Kosovës si turneu më i suksesshëm nga një klub në një turne zyrtar të federatës. Kjo edhe njëherë ishte një tregus për gjeneratat e mira të talentve që i kemi në tenis në Gjakovë dhe është një, po ashtu edhe një thirrje për institucionet që me kap këtë momentum që kemi në Gjakovë dhe me i kompletu terrenet e tenisit. Ndërkaq, fëmijët zurën këto vende. Olea Gjoka në kategorin U8 vendi i parë, Joni Hima në kategorin U10 vendi i parë, Diora Gjoka U10 vendi i parë, Joni Hima U11 vendi i parë, Arisa Vula U11 vendi i dytë, Olea Gjoka U10 vendi i tretë dhe sërish Diora Gjoka në një tjetër kategori, atë U11 me vendin e tretë. Njëherë kam qenë në kategorinë e protokollit dhe e kam fituar vendin e parë. Nuk ka qenë aqë e vështirë, por jam kënaqër që kam marrë pjesë. Dhe vendin e parë kam marrë në kategorinë gjelbër dhe jam gëzuar që kam marrë pjesë aty. Unë e kam marrë vendin e parë në kategorinë topi i portokallit dhe vendin e tretë në kategorinë topi i gjelbër. Kjo eksperiencë ka qenë shumë e bukur për mua dhe jam kënaqër shumë. Dhe unë e ku marrë vendin e parë në kategorinë topi i kuq dhe vendin e tretë në kategorinë topi i portokall. Dhe kjo eksperiencë për mua ka qenë shumë e bukur dhe më kënaqë shumë. Ky turnej gjithashtu ishte një rekord për rezultate nga një klub në një turnej zyrtar të Federatës së Tenisit të Kosovës, sipas trajnerit.